Nuk jami kënaqur me punën e drejtorit të drejtorisë për ekzekutim të sanksioneve në Ministrinë e Drejtësisë, Marian Spasovski, dhe tashmë kanë filluar procesin e zgjedhjes së drejtorit të ri, tha kryeministri Dimitar Kovacevski, duke u përgjigjur pyetjes për korrupsionin në burgje në lidhje me arratisjen e të burgosurit Bekim Mehmeti, për të cilin të punësuarve në burgun e Idrizovës i është saktuar masa e paraburgimit në ndyshimin se ia kanë mundësuar arratisjen. Ndryshimi i funksionit të drejtorit, siç ka sqaruar ai, nuk do të bëhet në seancën e nesërme të qeverisë, por në njëri nga seancat në vijim. Për burgun e Idrizovës, Kovacevski tha se i drejtori i ri është emëruar para disa muajsh, ndërsa i mëparshmi është zëvendësuar në bazë të konsultimeve që ka pasur me institucionet ndërkombëtare në fushën e menaxhimit të sistemit të burgjeve dhe me institucione që financojnë përmirësimin e sistemit të burgjeve. Në bazë të atyre konsulatave dhe bisedave që kam pasur atëherë, kemi ndërruar drejtorin e burgut Idrizov, tani në bazë të disa lëshimeve që janë bërë, do të kemi një drejtor të ri në drejtorin për ekzekutimin e sanksioneve. Lidhur me rastin arratisjes së të dënuarit Bekim Mehmeti, Kovacevski tha se nuk do të sqaroj më shumë sepse është në kompetencë të prokurorisë, por falemnderoj ministrin e punëve të brendshme që ka përfunduar punën, ka reaguar shpejt dhe ka sankcionuar rastin. Njësiti për korupcion në Departamentin për hetimi kriminale, në Departamentin për luftimin e krimit organizuar dhe serios, pranë Ministrisë e Punëve të Brendshme në Prokurorinë Themelore Publike, për ndjekjen e krimit organizuar dhe korupcionit, tashmë ka paraqitur kallëzim penal kundër 4 punonjësve të policisë së burgjeve, komandantët dhe mbikëqyrësit të punësuar në burgun e Idrizovës. Në nëntor të vitit 2020, qeveria pranoi dorëheqjen e Marian Spasovskit dhe me kërkesë të tij e shkarkoi nga detyra e drejtorit të burgut të Kumanovës me seksion të hapur në Kriva Pallang dhe emroi ushtrues detyre në drejtorinë për ekzekutimin e sankcioneve në Ministrinë e Drejtësisë. I dënuari me 21 vjet burg, Bekim Mehmeti, u arratis nga burgu i Idrizovës të 8-ën rreth orës 22:50 minuta. Arratisja ndodhi si në filmat e Hollywoodit.